Ndryshe nuk do ishte bashkuar në 2005. Po të mjaftonte Sali Berisha me Shaban Memin, me ca tjerë, do ishin fituar zgjedhjet. Miqtë e mi të gjithë, s'kam asgjë kundër. Por fakti tregoi që kur PD-ja u bashkua, u ri legjitimua. Është lodhshme, është lodhshme. U ri legjitimua sepse i dha një projekt politik. Berisha mendon që ai një sekond, gjen se kam qenë aty në kokën e politikëri, çfarë do rama kokën. Ja pra ta mbaroj fjalën. Do flasim me radhë, më dëgjoni mua të dëgjojnë ty, se unë nuk po të dëgjoj dot. Mu shikoj një gjë qesë flet, po nuk kuptoj gjë. Atëherë. Po. Ta mbaroj unë pastaj të dëgjova aty, e bëra të pyetje. Shumë korrekte. Po. 1. Dhe ky është problem i madh. 2. Nëse dikush merr përsipër një kryetar partie të thotë që unë nuk e njoh vendimin e SBA-ve për shpallën e ngrata dhe do të vazhdoj të drejtoj opozitën me këtë problem madhor që ka zoti Berisha dhe vetë PD-ja për shkak të peshës që ka pasur dhe ka ende zoti Berisha, megjithëse në rënje patjetër, se çdo humbje zgjedhjesh e ul popularitetin e një kryetari partie, patjetër. Të gjithë faktorëve. Të gjithë, të gjitha. Se duhet ruajmë standard, por derisa ka rënë Basha për shkak të humbjes, do bie edhe ky për shkak të humbjes. Se njëri është njëri, tjetri njëri është prap. Ha, ashtu. Dhe ne nuk kemi kaq trima, Lulzim Basha, unë dhe ca tjerë, sa të dalim në një përplasje frontale me SBA-t për interes Shqipërisë, jo për interes tonin personal. Gazmend Bardhi ka kurajon, bashkë me Sali Berishën, të krijojnë një çift që përplaset me SBA-t. Pra, dil konkluzion, pra, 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 me një fjalist. Këta nuk e kam problem të punë. Një sekund, një sekund. Ska pra, nuk ka bashkim, kjo është qartë. Me Sali Berishën, që pretendon të jetë kryetar opozite. Ja, urdhëro ku e ke, ja. Po e di shumë mirë, e di mendimin tim. Me Berishën, kryetar. Jesë nuk e di pse çuditë, s'ta kam thënë 10 herë ballë për ballë, po ta them prap. Po do të ishte nëse prap vino një ditë sot. Dy pa çerek. Po më mund të marrë më çeka në zakon më parë zotit. Nuk të dëgjojmë, nuk marr veç atua. Duro pra duro. Bashkë do të po marrë burimi. Burimi. Po pse irritohesh? Pse irritohesh? Më do të shkruaj gjatë. Po çfarë ke bërë? Po vëri kufjet, vëri kufjet se nuk ke mikrofonin. Vëri kufjet se s'ke mikrofonin. Po po. Ai ka, isha që jam vetëm më marrë. Okej, mirë burimi. Mirë se irritohet burimin tani. Pse irritohet? Po irritohet tani. Se irritohet për gazin. Se i re shumë gjatë për të nuk bashkojmë me Berishën. Po më kam thënë para një javë te kolegu jo Dudushi, po këtë bisedë kemi. Po si kujton në ngratën tani? Po a ky është problemi këtu? Po mirë pra. Pra, nëse këtu, se dela që të vazhdojmë bisedën edhe sikur të jetë Genca e vazhdonin po njëse. Jo Genca do marrin kafe dhe do vikam për shtëpi. Ky kusht është i panegocueshëm sepse është strategjik dhe politik. Po. Dhe në fakt është një kërkesë e SBA-ve. Pra, nuk e ka shpallur Lulzim Basha në ngrata Sali Berishën. Po. Thjesht është vënë përballë dilemës në gusht dhe shtator të 2021-shit. O me ne, o me Sali Berisha, kjo ka qenë mesazhi i qartë i SBA-ve. Nëse këta pastaj Foltorja dhe Zoti Bardhi, grupi Zotit Bardhi, i quajn SBA-t një faktor të parëndësishëm për interesin shqiptar në Ballkan. Kjo është pikpamje e tyre, këta mund të quajnë Rusin, mund të quajnë Kinën, Iranin, nuk ka problem. Boshti i keqes në botë bashkë me Korenë e Veriut i ka katër alternativa. O do jesh me SBA-t. Një sekond, jo, s'po bësh akako. Nuk po bëj batut, nuk po bëj gallat. Pra, këtu sot kemi një çare të qartë. Ka ato që quhen boshit të keqës nga SBA, NATO, partnerët evropian dhe vende të tjera si Australia, Zelanda, Kanada e tjerë. Ka dhe një bosht që këta mendojnë që duhet të ketë një dinamik të re ndërkombëtare. Në gjithë të botë të madhe, Sorela, ku po përshtat, ku po përplaset ky bosht i keqës me aleancën euroatlantike të drejtuar nga SBA dhe shumë vende të tjera demokratike, ne në lidhje me interesin ton suverenitetit kombëtar të Shqipërisë dhe Kosovës, ne jemi të dënuar të qëndrojmë në krah të SBA-ve, jo për SBA-t,